Diçka. Po çka ki ai kaleme kështu? Sheqer që gjeta në i më. A për mjetit? Qysh je? Mirë, qysh jeti? A je shnosh? Mirë. Në më shka jeni, jo? Mirë, mirë, qysh jeti? A fitum, bre? A, kush ashtu? Na Vetëvendosja. A pse ti me Vetëvendosjen? A, që s'peshe, ha? Qare, qare lubin, miri, qare, qare lubin. E për shka ashtu? A, inshallah. Qysh marin këtë kohë ti në këtë moshë? Inshallah s'na shkon poshtë, se në fitu, PDK-ja vaj halli për to. Ha, pse? Çka me Vetëvendosjen po të lidhet kjo? A, po thonë, pa paguj ke fëmi me pas. Që? Po, pasha zotin. Ti, po, a i tha vjehrra ti pagujmë? Vallë, më shtatzona kush ish, bre? A mund është të dy, atë dhe shtatzona dhe vjehrrë ti? Dy bine që kam në emë. Që? As renet që kom pas, pasha zotin. Po, në këtë moshë, sa... Në vite 70, e më kom shtatzonë për herë parë. Të funit. Të funit. A, ku ku mihri? Ku, ku shka pa heq, shej shala? Si më di që shem zgjanu për mas. E qysh ndodhi kjo? Si me ko gëlldyshi prish tropi më ka bo. E qysh ndodhi kjo? A, që është të i lypë të i ngokë i shive për mas nejmë. A të i ngokë i shive? A jo dhe me ka kë Albini dhe harmonin familje më e. Allah ile. Vallahi, Sa po. natën plaku ma mirë, a? Që 15 vjetë s'kom fjetë me burrë. Ha, ku flejka? Por ajnë po dromën e naltë. Ha! Si tha po paguhet, si o bake në im tetë se hatjon e përmas. Atina. Ka dole të jatë zi glukonte në reagan. Doshti e s'doshti. Doshti s'doshti. Hajt, hajt, të e lut, të e lut që. Hajt, koshti, sholla. Për hajri, sholla. A po më regjistran dikon? A? A po më regjistran dikon? Me të regjistru? Po. Ku me të regjistru? Më për me marrë fmi, dy kam bineq. A po, a? Pasha zotin po. Vallaj Mihris nuk prej mushet menja. Po një mes për s'pi groh, mëre që qani rije. Pi groh, pi grohim ka pak pa, a din. Po, jo ka pak, fort po dushke, fort. A fort po dushke? Fort po dushke. E. Ka bënja bërë ki lobim. Se të ka dalë që të musteqja pak. A dule? A po. O, grajo, da im se po të paguj ke pasha zotin. A po, a? Banja bërë ki Ani, a i shku, a i regjistru atje, a qa ke boa? 400 gra veç në gadime të madhe. Me gadime këtë gjithë. Kanë ba, po. Allah ile. Në rebor të madhe 50 gra. Ha, ha. Kur s'pa shkan punë, pa u shtellë më hesh. A po mundesh me u fut bile atje shkru jo, edhe vjehrr, edhe shtatzon, të dyjat. Të dyjat pa moj me të pasha zotin. Po. Dobraj të madhe krejt shtatzona. Valla pa punohet anë ja, pa, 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 pa. A se më rahmeti se pa punohet. Pasha zotin. O, kom i ri, pasha zotin. Mi grohi kom groh, po po tutna. Pi kujna? Po tutna s'më kam i qindru. Dy i kam e. Nuk jam e ri, anë e më. E pse dy ka 500 për llogarita? Pasha zotin, e ndu me të kallzu diçka se po m'vje more. Ha. Nuk jam shtatzon hiq. Çka je ka thu? Se s'kam burrë hiq. Që tesha kom shtin thash me s'pehan. Kush ashtu pe? Albini, po s'pehan. Albini se hangër, a? Kjo, po marrja zotit, po në pas ke marrë ty. E çka je ardhë, pra? Me ma gjetë një burrë. Me ta gjetë një burrë? Marova, thasha zotin, të i një kojshi. Sa vjetë 70 e sa? 76. 76. 76 vjetë, kojshive të ju nga për mas. Ko po që pa të emnin ti? Zarife. Ja s'guxoj ashtu. Zarife ka emnin të. A, po, a? Marova të i një plesht për mas. Ha. Ma gjoni burrë se po du me metë shtatzon në shtanaj dinar paguhet. A di qysh, a? Pasha zotin. A të jeta shkoj me mashtrime moj kaleme. Si kalemi, si kalemja, veç me mashtrime. A pa ta boni test nuk mujna. Hajde, Veç hajde pak të po. provoj, se s'di më duket Na e kam... shta s'është i ronë në emër. A, jo, nuk është i ronë, është shumë mi lehtë. Qyre, Po, kjo. Ko, ko, kjo është një gjilpon, Po, qyre mirë, po, që kë ki penin, ha? nëse e shtin penin në gjilpon, na ta gjojna burrin se i plotëson kushtet. Po, kjo ka ka punë e lehtë. E, punë e lehtë, po, Qështu po matë ka e sopja? po qashtu. Po në shta pesëve s'jam mirë se knej pëne. A, po? A, nash, Hini, aha, jo la s'pja që lokun. Terbës po shohë revu. Hajt. Aha. Kollaj nati po vjen. Pse a e ke qillu tjera hera? Qysh jam re? A se qysh, a që është rrë. Hiq drejt. U, kanopin e përbirejsha. Shkall. Ha. Valla, mas- Ja, la, he. ja, kër. Ja, si e kërkon. Pasha zotin, ma ke dhokit birën e ngushtë. Allah. Sa të do të qillu? Ja, vëllai, na e me qëllim ma ke bo. Jo, s'ta kom bo me qëllim, po... Që të së në shtë aste? Jo. Ja, ty, be. Që, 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 na testojmë. Ha, bërë mi hija, po më duket. Është e ngushtë pak bre mi kqyre. E ta kqyre ma për i plotësa kushtet Miria. Po, jo, s'besoj se është e vogël ane. Se s'provove edhe pak nashta e kishe shti. Ja, po, valla ja qëllova. Ho! Ha! Pasha zotin e shti. Pasha zotin duja. A, a pe sheh testi qysh jepet? Pe ta përbiraj ka shapinin përbire gjilponë. Pasha zotin e nduja halo peshtika penin gjilponë. E, e, qështu, bir ma ka? A shumë ti që... A pe sheh që... Vallahi peshti, selam. Jo, s'munesh. Ku, ku për Hajde, hajde, ma që tu ki drit pak ma të mirë. Mu do ke ngushtë bërë për mirin, ka ka ku e gjonë. Ha? Vallahi peshti, nuk e lone. Vallahi. Vallahi, shtrejo për to, ke krejt Provo ti, kaleme qysh dush se jo. Shka bone miri, bre? A, a, a me thonë dada kaleme, a inxha kaleme? Qysh dush, edhe s'po hene. Jo, Allah, jo. Pejin dush me lagë pak, lage pejin. A të lagë në se kam. A ja të lagë e shtina, po rrëtë të përti. Llogarit e tash. Po hupi gjilpona Ja, më rejmë. ja, ja, hupi, s'hupi, po s'po mundesh me shti. Po Ja, i hupi, valla, i hupi. Ku? A hup, Ku a? dikon është. Qyr mëre? Ku e gjove? Miri, Ha? ruj që të kom se për të therën. Ha? Që të ke bre në em? Ku ke? Që të dikon... Hajt, hajt se e ke pështjell ti për veç masi s'po mundesh me gjetë. Oh, Ah, e gjeta. Ha? Në bështën. Allah, kushida, Ah, tash ka marrë në qofë. Au, ku ku në em? Bire, bire kom. Bjere, nuk mundesh ti. Të nga tjeta. O, të nga tjeta. Je mirë, që Mirë, si je ti? Valloj të mirë. Apo lodhesh? Pa po e ka pak. Që Je që mirë, je ti mirë, ke gjyqi. Valloj e morë ne me lip një nuse. Që? Po, se Edhe pa ti ku paguhen. mora? Po, valloj e E më... pse ti? Po, po s'me morë pare të nejt. Në shta jetë shtatzon gjemre të une, e morëm ne pare më kuja në unën. Shka po thet se s'peni? Po thet, ë, po lyp gru. Edhe unë po lypi burrë. E, mirë, po, boll. ke këmi- Po ke këmi marr, zatit, bre. Ke qillun dakik. E, ba, kam në fokun e valloj. Veç duhesh edhe ty duhet me ta boni provë. Se e kry me këto. Ba prova s'ko gojle me i kalajo ne. Le bre ke se s'pa baj ke kja provë. Veç më shkëshere. Ne bëja, ku një, kalej, shaka me Jo, bo. jo, që të provë dojna me bon. Po? Qyre gjilponën, penin, Po? ku e ki, në mu ish me shtin Me shtin Atëhere, mirë. që ta kena gjetë, që tu e kena Nëse e Dadën kam kaleme, Motivin. Motivin. kaleme, motivin e Ah, kam të madh hesh, nëse më se, gjatë se, unë. hajt, Ha, që hini, hini. Ja, qibe. Hini ne, ja, Po ka një të keqë. ja, valla, ja. hini, hini, hiq A, më hini se me që ne, se ne, ka ne, hini. Ja, madri. ja, ku marrë si hini hiq, valla. Vallaj ka hini duke. A ka, ja, valla, ja. Hiq më se Kërë se. të të kishit me të Ja, ja, nëse me fillua. Ko ka ti për e ngurë. A hini, a hini im duket, a hini. Bashku të vim njeri, nuk mund me shtinja. Ha, Po Ma ma me me qashtu pa, pa, pa kitë Që shtë bre ne më pigrohëm pa gjilpona, Po pa... ba ma pa kitë punë. A, po një grati? Që shpelloj pu, le gjilpona, mere... ama, ama këto, ama. A, a më një grati? Qysh jam e po... Ama më një grati. Po ti gjella në ujë, se unë hekë. Për, për hajri ju koftë, grati. Gjilpona neve s'pëna vyke, je peq asaj që peshnike penin. Hajde na për marago. Hajde për Qyre peshnike, ku t'je shko. na foka? Hajde, Hajde, ta de, ta de. hajde për hajri ju qoftë. Po ka për marak më kjeve. Mas një vjetë e vije në Hajde.